Po, e di. Atëherë, përshëndetje të gjithëve, faleminderit që jeni në konferencën zyrtare të kombëtares shqiptare në prag të ndeshjes Shqipëri-Serbi që do të luhet nesër në stadiumin Air Albania këtu në Tiranë, e vlefshme për kualifikueset e Botërorit 2026. Ne jemi zakonisht me kapitenin Gjimshiti, me trajnerin Silvinjo në këtë konferencë. Keni parasysh që konferenca do të zgjasë 30 minuta dhe gjithashtu do të përkthehet edhe në gjuhën serbe për gazetarët serb të pranishëm në sallë. E nisim menjëherë me pyetje për Gjimshitin. I šta će biti sa sutra nas Përshëndetje. Besoj që ekipi është përgatitur shumë mirë, sidomos edhe kësaj here kemi pas edhe më shumë kohë, sepse kemi mbaru kampionatin e ekipeve shumë herët dhe besoj që kemi shumë kohë që jemi bashkë të grumbulluar dhe kemi bo shumë stërvitje bashkë dhe besoj që jemi gati për nesër. Çështja tifozëve, besoj që shpresoj që do të nesër do jetë si gjithmonë tifozeria më e bukur në botë për mua dhe për gjithë shqiptarët që i kanë gjetë gjithmonë mbështetje e rëndësishme në këtë kohë që kam qenë unë në kombëtare, besoj që i kanë qenë gjithmonë ajo mbështetje shtesë për ne në fushë, sidomos në çdo lojë të rëndësishme apo edhe ato miqësore, gjithmonë kanë qenë mbrapa nesh dhe besoj që do jetë edhe nesër ashtu. Govorio je u principu da su dobre pripreme, da su razmišljali o kvalitetnim pripremama i da će sigurno i navijači i publika i svi biti zadovoljni sa ovime što ćemo mi sutra prikazivati i uspjeti da nešto pozitivno uradimo. Kodhel? Berat, Erel Kodheli, Televizioni Klan. Pasi mbylle sezonin dhe përpara se të vije në grumbullimin e kombëtares vetëm pak orë më parë, shkove te vendlindja e prindërve të tu dhe erdhe me një porosi, me një mesazh që atje. Sa mendon që dhe sa beson që mund ta mbajmë dhe mund ta realizojmë atë porosi? Otišao je čim je završeno prvenstvo, Gjimshiti je otišao u svoj rodni dom i onda je došao sa mesažom jednim i koliko si sposoban i koliko misliš da će to izdržati taj tvoj mesaž koji si dao. To je pitanje. Po, kisha 3-4 ditë pushim që kam folë edhe me trajnerin Silvinjo, kështu që ika ti shija gjyshin dhe gjyshën në vendlinje, siç është e rëndësishme për mua që shumë pak kohë kam pas herët e kaluara, vitet e kaluara, dhe kështu që ishte një gjë shumë e rëndësishme ta bëja dhe porosia sigurisht që ka qenë ajo që e keni dëgju besoj gjithë, po ne jemi 100% të fokusuar te ajo ndeshja dhe besoj gjithmonë ne lypim fitoren dhe kështu do jetë edhe nesër përballë kundërshtarit shumë të fortë, por ne gjithmonë jemi me synimin me fitu nesër. Da, bio sam kod mojih rođaka, odnosno dede i uže porodice, jedno 4 dana sam imao odmora i zbilja sam se lepo odmorio i proveo, a taj mesaž koji sam ja dao, to je činjenica da smo fantastično pripremljeni i da očekujemo uspjeh za sutrašnjem meču. Berat, Endi Tufa nga Top Channel. Sa e vështirë është për të ndarë emocionet në këtë ndeshje dhe për të përqendruar tek futbolli, sidomos për ju dhe disa lojtarë tjerë të cilët ndoshta kanë një lloj historie me këtë përballje? Koliko je vaše mišljenje za ovu utakmicu posebno i igrači koji imaju jednu dužu istoriju o ovom meču između ove dve ekipe? Nuk besoj që do jetë shumë e vështirë, po prapë, siç e the ti, normalisht që i ka disa gjëra emocionale që mund të ndjekin pak më shumë disa lojtarë, po prapë besoj që nesër duhet të fokusohemi te futbolli. Te kundërshtari jonë, te sidomos te paraqitja jonë si kombëtare, duhet të vejmë fokusin tek veta jonë dhe besoj që ajo është gjëja më e rëndësishme nesër dhe emocionet sigurisht që duan të jenë në një ndeshje futbolli, po prapë duhet të mbahemi nesër dhe të mendojmë vetëm atë ndeshjen dhe për tre pikë. Berat, Rinald Bregasi, Radio Televizioni Shqiptar. Pardon, pardon. Ovaj, gospodin je, jer, gospodin Gjimshiti je rekao da su fokusirani fantastično na ovo. Za nas ne interesuje osjećaj i pređašnja vremena, nego interesuje nas sutrašnji meč i tu smo fokusirani bez ikakvog drugog problema. Berat, Rinald Bregasi, Radio Televizioni Shqiptar. Sytë e gjithë kombit janë te ju nesër dhe këtë e dini. Pa dyshim është edhe një përgjegjësi e madhe. Sa të aftë do të jeni për ta transformuar këtë në një energji pozitive, për të parë një Shqipëri zjarr nesër dhe një mesazh se si do të jeni ju për gjithë ata shqiptarë që presin kaq shumë prej jush? Pitanje je kako ste vi spremni, jer imate neki mesar za celu publiku, vatrenu publiku koji očekuju jedan pozitivan rezultat od vas. Shiko, mesazhi që mund të japmi është vetëm ai në fushë me paraqitjen tonë. Besoj që mesazhi do jetë që të japim gjithçka në fushë, të lejmë gjithçka në fushë, sa atë që kemi brenda vetës dhe besoj pastaj edhe tifozët do duartrokasin, ndodh që ndodh, po besoj që jemi përgatitur shumë mirë për këtë ndeshje, siç e thash edhe më herët, kemi pas shumë kohë kësaj here me studiu mirë kundërshtarin, siç është shumë i fortë, po sidomos edhe lojën tonë si ta bëjmë nesër ta zhvillojmë, kështu që besoj që jemi të përgatitur. Mi smo dosta vrlo ozbiljno pripremljeni, rekao sam i malo pre, da ćemo mi se fokusirati isključivo na dobru igru, na borbenost i da na svaki način pokušavamo da dobijemo ovu utakmicu. Kristi Altari, Panorama Sport. Berat, Jovic, Vlahovic, në fund Samardzic, ky fundit shok ekipi. Nuk e di, keni biseduar me të para kësaj sfide dhe sa ju ndihmon ky fakt që janë tre sulmues të cilët luajnë në Serie A? Pitanje je da li ste razgovarali sa Vlahovićem, Jovićem i sa Samardžićem koji je tvoj ovaj, klubski drug o ovoj utakmici? Për me fol, nuk kam fol, vetëm me Samardzicin, sigurisht që është e kam në ekip për çdo ditë në stërvitje, kështu që sigurisht që kemi fol, tash nuk do ju them këtu çka kemi fol, po bisedet kanë qenë shumë normale dhe po prap ajo që më the ti do ndihmoj, janë tre super lojtarë, nuk janë vetëm ata, është gjithë ekipi e Serbisë, ka shumë lojtarë të fortë individual dhe besoj të përqendrohemi tek gjithë ekipi, jo vetëm tek lojtarët tek dhe ajo do jetë çelësi nesër. Pitanje je bilo šta misliš, da li ste razgovarali sa Vlahovićem, Jovićem i Samardžićem i odgovor je da, sa Samardžićem jeste, jer smo klubski prijatelji, ali na vrlo normalan način i vrlo normalni razgovori koji non stop, pošto smo skupa u istom timu. Poštovanje Berat, ovde Dušan Uštević, portal Telegraf RS iz Srbije. Vaša supruga je iz Srbije. Kako uopšte, možete da nam otkrijete to kako, da li je ona, da li ste pričali nešto sa njom pre ove utakmice, kako generalno gledate u domu oko ove utakmice? Zotni Berat, masi ju jeni prej, bashkëshortja juaj është prej Serbisë, edhe si po e ndini veten kur bisedoni për këto ndeshje, për këto raporte për të futbollit edhe të mirëqenies? Shiko, vetëm faleminderit për pyetjen, po unë nuk kam ardhur Hvala na pitanju. Nuk kam ardhur këtu me përgjigj për jetën time private, jam këtu për futboll dhe besoj këto çështje janë futbollit e jo personale Gjimshitit që do bëhet nesër, kështu që besoj që e lejmë me futboll. Mi smo ovde došli zbog fudbala, a ne zbog privatnih ovaj, problema, odnosno normalnog života u mojoj porodici koja je prisutna u svim događajima koje ja iživljavam. Okej, kjo ishte pyetja e fundit për kapitenin, cilin mund ta lëmë të lirë të bashkohet me ekipin. To je zadnje pitanje za kapitena. Dhe fillojmë me pyetjet për trajnerin Faleminderit. Silvinjo. Faleminderit. 1-2, po. A pozdrav za. Dobar dan. Molim? Može pitanje? Ok. Ha, të Fatjone mirë. Izvoli. Miloš Stanović, Sportal, pitanje za selektora Silvinja. Sa që onda tash po do me pyet për selektorin? Ako može A da... mundet me pyet? Da, samo... Da, izvoli. Ako može da kaže ko je glavnu pretnju iz reprezentacije Srbije, koji su najbolji igrači, od koga vidi najveću pretnju i da li smatra da je ova utakmica protiv Srbije može da odredi, u velikoj meri može da odredi stanje u grupi, s obzirom da Albanija u slučaju poraza će jako teško čak i do baraža. Da. Po pyet zotnia si e çmon ekipën e Serbisë edhe prej cilët lojtarëve ka ma tepër që është i kujdesshëm, edhe në qoftë se edhe çka po mendon për kombëtaren e Serbisë, a ka me pas sukses për me shku ma tutje, ose Shqipëria në qoftë se hup, a ka shansa tjera për me qenë prezente në ligë? Come valori la selezione di Serbia e quali giocatori puoi dire che sono più pericolosi? E, se Albania o Serbia vince o perde quella partita, come sarà il percorso di queste qualificazioni per tutte e due squadre? Përshëndetje. Quanto riguarda la prima domanda, loro sono una squadra forte, sappiamo tutti, hanno, al di là del calciatore in avanti, Mitrovic che è stato qua un'ora fa, Vlahovic, Jovic, hanno altri calciatori forti, sono calciatori fisicamente potenti, che gli spiace tantissimo la transizione, ma lasci stare, è una squadra forte. Noi abbiamo i nostri calciatori anche, abbiamo Broja, Manaj, Uzuni, Nedim Bajrami, sono fieri di loro. Penso che domani fuori andiamo a vedere una bellissima gara, magari possiamo sfruttare tutti. Quanto riguarda la domanda di vinci, perdi, pareggia, poi l'ho detto già una volta, tutti gli allenatori fa il lavoro una gara per vincere. Io ho sentito i competenti, esperienti, il buon allenatore di loro, Dragan Stojkovic, poi anche lui prepara una partita per vincere, noi prepariamo per vincere, dopo è una bella gara, 90 minuti può succedere tutto, è tutto molto veloce, ha ragione la domanda, è tutto molto veloce la qualificazione per un mondiale. Dobbiamo prepararci bene e magari possiamo andare in avanti e fare una bellissima gara con 3 punti. Ata janë një ekip i fortë, këto tashmë e din, kanë lojtarë të fortë edhe individualisht si Mitrovic, Vlahovic, Jovic, por nga ana tjetër edhe ne kemi lojtarë shumë të mirë, si Broja, Uzuni, Manaj, Nedim Bajrami, për cilët jam shumë krenar. Janë një ekip fizikisht shumë të mirë që kanë dhe bëjnë një tranzicion shumë të shpejtë. Nesër shpresoj që ne të kemi një ndeshje të bukur, të gjithë trajnerët e përgatisin një ndeshje për ta fituar. Dëgjova edhe trajnerin e kundërshtarit, i cili po të njëjtën gjë, përgatit ndeshjen për ta fituar. Kjo është, shpresoj që ne të dhurojmë një ndeshje të bukur, janë 90 minuta, janë shumë të gjata edhe mund të ndodhë çdo lloj gjëje. Ndërkohë që ky rrugtimi drejt botërorit është shumë i shpejtë edhe do të presim se si do të shkojë, por që futemi në ndeshje për të marrë 3 pikët. Da vrlo dobro poštuje srpsku reprezentaciju i spomenuo je imena Jovića i Vlahovića i slični, također da i mi imamo naše igrače koji su vrhunski, sve to. Svetsko prvenstvo je dugačko, kratko, da bi se to moglo već reći sad ko je šta je, jer kvalifikacije su kvalifikacije, tako da razmišljamo i mislimo da ćemo i ja i moj kolega Stojković, vrlo kvalitetan trener koji zaslužuje da vodi tu reprezentaciju, da bi u svakom trenutku znali gde smo, šta smo za tih 90 minuta. 90 minuta je kratko, ali šta je tu je. Ok, Mr. Elvis Rexha, Digital. E para, si është gjendja e skuadrës, duke qenë që vijmë në në fundin e një sezoni të lodhshëm për shumë lojtarë dhe e dyta, marr shkas nga ndeshja me Andorën ku ju luajtët me dy sulmues, Broja dhe Manaj. A do të kemi nesër në fushë sërish dy sulmues për të ngacmuar portën e Serbisë? Prvo pitanje je šta misliš o sutrašnjoj utakmici, ovaj, da smo sa dva napadača Brojom i, i Manajom ili da li ima neko drugo, drugo, drugo rešenje za sutrašnju utakmicu? Come si trova la squadra e i giocatori dopo una stagione che è stato troppo lungo? E la seconda domanda, contro Andorra avete giocato con due attaccanti, Broja e Manaj. Può essere una possibilità con questa partita di giocare di nuovo con due attaccanti? Përshëndetje, Mirëmbrëma. Quanto riguarda la prima parte della domanda, io ho visto anche tanti allenatori che si sono lamentato. È vero, è una situazione difficile. Qualcun calciatore è finito il campionato 10 giorni fa, 15, è un momento, ma quello è per tutti, eh? Per loro, per noi, per tutti gli altri. Il calendario accorcia, è difficile. Ma noi siamo preparati, abbiamo fatto 5-6 giorni di fila, molto buono. Sì, domani 19.45 faccio vedere a voi, tutto può succedere in una formazione di calcio, è buono. Abbiamo visto l'ultima gara anche contro Andorra, abbiamo fatto qualcosa diversa, dobbiamo pensare bene quanto riguarda loro, è una squadra diversa certamente, fisica, forte, molto tecnica, transizioni. Dobbiamo capire i calciatori adatto per fare questo lavoro, già manca poco, abbiamo una seduta adesso, ma sicuramente in testa ce l'ho già praticamente l'11. Può succedere tutto, è giusto. Është e vërtetë sepse shumë trajnerë në fakt ankohen për situatën e lojtarëve pas sezonit sepse ndodh shpesh ka qenë është një kalendar pak i vështirë në këtë periudhë, plus edhe ndodh që shumë shpesh shumë lojtarë ju bie të kenë 10 ose 15 ditë pushime përpara se t'i bashkohen kombëtares. Por kemi bërë 5 deri në 6 ditë të mira rresht trajnim, stërvitje me lojtarët, por që nesër në orën 19:45 do t'ju bëj në dije formacionin. Gjatë ndeshjes me Andorrën kemi bërë disa ndryshime, kanë rezultuar mirë, por kjo është një skuadër komplet ndryshe, fizikisht, teknikisht, kanë tranzicion të shpejtë po ashtu. Kemi edhe një stërvitje të fundit sot, edhe nesër, e kam pak a shumë në mendje format 11 që do të startoj nesër, por që pritet të shohim se si do të vendosim. Ja imam osjećaj ko će svi 11 igrača koji će biti sutra, međutim veliki je problem kad se prvenstvo završava, onda su igrači umorni i onda treba se odmore, ali imamo kvalitetni ovi nedelju dana koji smo se dosta dobro pripremili i čini mi se da ću sutra imati ovaj kompletan uvid u sastav naše ekipe. Mister Erald Kodheli, Televizioni Klan, një nga mediat e ekipit që na viziton ka arritur që në mënyrë klandestine mund të themi, të bëj edhe disa xhirime apo regjistrime të ndjek stërvitjet e kombëtares shqiptare. Mendon që ata e kanë të qartë atë që do t'i presin fushën e lojës nga ana e Shqipërisë, jo vetëm në aspektin tekniko-taktik, por edhe nga grinta, nga dëshira për ta fituar, për të marrë rezultat pozitiv në këtë ndeshje. Una stampa dei nostri avversari in un modo clandestino, posso dire, ha visto, ha partito qualche immagine del nostro allenamento. Pensi che loro hanno una idea chiara di come voi giocate domani? O anche dal parte tecnico, fisico e anche psicologico, forse. Përshëndetje. Io penso che non ha niente da nascondere in questo senso. Loro hanno visto 5-6 gare da noi, noi abbiamo visto loro contro Austria due gare, abbiamo visto Dinamarca, abbiamo visto in Svizzera, abbiamo visto in Spagna, è tutto lì del calcio. Ma è certo, dopo, come l'ho detto, c'è un momento che fa una scelta al di là di tattica e strategica, di un calciatore più adatto secondo me, dopo di là si farà la stessa cosa. No, non mi preoccupa per niente di spia, no, per niente. Di da nascondere niente, loro ci conoscono benissimo, noi a loro parliamo ragazzi un'altra volta di calciatori forti che il mondo conosce di loro, ma certamente anche il nostro. Nuk kemi asgjë për të fshehur, ne kemi parë 5-6 ndeshjet e ata kanë parë 5-6 ndeshjet e fundit tonat, po ashtu ne kemi parë ndeshjet e tyre ndaj Danimarkës, ndaj Zvicrës, ndaj Spanjës, i kemi analizuar. Nuk mendoj që kanë arritur të kapin ndonjë element, sepse shumica e gjërave bëhen sigurisht në stërvitje, por që nga aspekti strategjik më së tepërmi. Ata na njohin, po ashtu ne i njohim. E ritheksoj që të dyja kampet kanë lojtarë shumë të njohur në nivel botëror. Da, je, da mi se znamo obe ekipe i mi smo pratili njih i oni su nas pratili, tako da su, da su dve ekipe maltene totalno informisane, a da imamo, oni imaju izvanredne igrače, također i mi imamo izvanredne igrače, tako da mislim da je, da je to to, da je, da je situacija vrlo, vrlo, vrlo čista i objektivna. Përshëndetje mister Endi Tufa Top Channel. U bët gati dy, mbi dy vite e gjysmë që drejtoni këtë skuadër. Në prag të kësaj ndeshje keni parë apo keni vënë re diçka ndryshe nga parapërgatitja e këtij takimi për sa i përket dozave emocionale që kanë lojtarët në këtë përballje dhe ju vetë jeni përfshirë apo jeni keni menduar që të t'i ndani lojtarët të ndjenjave personale me ato të futbollit? Vi ste dve godine trener ove ekipe i da li, ali da li ste uticali na emocije igrača za ovu specijalnu ovaj, utakmicu? Penso che ho capito. Più di, più di due anni e mezza che voi siete allenatore della, della nazionale, avete visto qualcosa differente nel parte emozionale per, per questa partita, forse anche dei giocatori? E siete, avete, avete lavorato in questo senso? Përshëndetje Tufa. Ehm, ma guarda, è certamente che è una gara diversa. Eh, ieri, oggi e domani. Sarà sempre. Sempre sarà diversa, sempre. Ma come l'hanno detto tutti i chi sono qua dentro di questa parte, di loro, anche di noi, è una bella gara sportiva, 90 minuti con calciatori forti, buoni, l'ho detto, due allenatori, mi metto lì al pane anche, penso che sono un buon allenatore anche, poi da sfruttare i 22.000 tifosi che abbiamo domani qua fuori, da sfruttare come hanno fatto sempre insieme da noi. Loro sono molto importanti per noi. Saranno domani un calciatore in più per noi, i nostri tifosi. Magari possono sfruttare di tutto, perché avevamo una richiesta di 800.000, non so, una roba del genere, 22.000 è arrivato qua. Volevo portare il mio papà, ma è a Brasile, non, è troppo lungo. Poi da sfruttare di una bella gara difficile, i calciatori sono preparati, certamente. Është një ndeshje ndryshe, sot është një ndeshje ndryshe, dje ka qenë ndryshe, nesër do të jetë gjithmonë do të jetë ndryshe nga të dyja kampet. Por shpresojmë që të dhurojmë një ndeshje të bukur nga aspekti sportiv, 90 minuta të bukura për të shijuar. Të dyja skuadrat kanë lojtarë të mirë, kanë dhe trajner të mirë, mund ta fus këtu edhe veten time ta konsideroj një trajner të mirë. Uroj që ta shijojmë, sidomos edhe 22000 tifozët të cilët do të jenë në, në stadium. Kam dëgjuar që ka pasur mbi 800.000 kërkesa për për tifozët, kështu që janë me fat ata që janë në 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 stadium dhe si gjithmonë mbështesin skuadrën edhe janë një lojtar shtesë për për ekipin ton. Unë madje doja të sillja edhe babain tim nga Brazili për ta parë ndeshjen, por që ishte një udhtim shumë i gjatë. Të gjithë lojtarët janë gati edhe të shpresoj të shijojmë një ndeshje të bukur nesër. Da je utakmica, svaka utakmica je važna, svaka utakmica je važna za sebe, svaka utakmica je ovaj, različita, tako da trebamo zadovoljiti 22.000 ljudi koji su koji će biti prisutni navijači, a čuo sam da imamo oko 800.000 karata su hteli koji su bili navijači, a drago mi je da nije interesantno, ne bi došao moj otac iz Brazila da pogleda utakmicu i da vidi utakmicu. To je sve. Apologies to the room that I ask in English this question. Nick Ames from The Guardian, nice to see you again. You've obviously got a lot of experience of big games, huge games as a player and coach. For a lot of these players, they're going to get to be hearing a lot of external noise. Even if you try and keep it in-house, they're going to be having social media, they'll be talking to their friends, lots of people from outside telling them what a big game this is. Is it good that they hear some of this noise, or do you have techniques for blocking it all out? Ka, juve si lojtar keni pasur eksperiencë të madhe, edhe si lojtar edhe si trajner me klube të mëdha. E njëjta gjë sigurisht edhe për lojtarët të cilët ju ju trajno stërvisni. Por që në ditët e sotme me median, me rrjetet sociale, ata janë vazhdimisht në kontakt edhe të një lloj presioni që ndodh përreth. A është diçka e mirë ajo çfarë diskutohet edhe flitet në në përgjithësi, edhe se si do ta menaxhoni këtë pjesë? Pyetja, pitanje je, vi ste kao veliki stručnjak i veliki, sa velikim iskustvom o ovoj utakmicu. Šta mislite, da li osjećate nešto drugo na ovoj utakmici ili je to sve normalno? Listen, it's good to see you here again. True, I've been playing a lot of big games. The preparation is really special. It's a nice one. That case, but in my case, so I'm talking about more than 15 years ago, we didn't have a media socials, so it was easier for me, for the players. Sometimes I speak to the players and said to them, listen, you have to focus in the work and the training 1 hour and a half, 2 hours in a day, but you cannot avoid it. So the new generation, they are used to it. Even I don't care about them because they are, as I said, they are used to it. So the new generation, they don't care about. But that moment, I think the message for everyone is, goes out, you have 90 minutes to play, enjoying the game is hard, difficult, tough game, respect your opponent, but you have an opportunity in your hands to go out and to do everything really special, just leave the core, leave the soul in the pitch. That's my message for everyone. How about the new generation? Nothing to say, nothing to do, but that's it. Thank you. Është e vërtet, unë kam luajtur në ndeshje të mëdha përgjatë karrierës time, por edhe që kanë pasur një peshë dhe një përgjegjësi të madhe. Por e kam bërë këtë gjë 15 vite më përpara, kur rrjetet sociale nuk është se ishin diçka kaq e madhe sa sot. Unë flas vazhdimisht me lojtarët, i them që të fokusohen më tepër tek stërvitja dhe tek gjërat që kanë rëndësi në fushë, por që në kohën time ka qenë pak më e lehtë, ndërsa sot me këtë gjeneratën e re duket sikur nuk është se ju intereson aq shumë dhe janë të fokusuar tek rrjetet sociale. Mesazhi në këtë rast është që janë 90 minuta ndeshje, duhet ta shijoni këtë ndeshje, sigurisht me respekt ndaj kundërshtarit, por që keni një mundësi në duart tuaja për të bërë diçka të mirë edhe të lini zemrën edhe shpirtin në fushë. Rekao je da pošto su sad ovi elektronika i novi mesaži, situacija drugačija i tehnička, jer u moje vreme toga nije bilo, i smatram da i sad stojim iza toga i da je situacija takva da samo koncentrisani da bude lepa utakmica, lep doživljaj za celu publiku i za sve nas. Po. Edmond Thaqi nga Radio Televizioni Kosovës. Dihet që për shqiptarët në përgjithësi kjo ndeshje është shumë e rëndësi, njëkohësisht edhe është emocionale. Për trajner, sa e keni përgatitur ekipin psiqikisht për t'i dhënë shikuesve jo vetëm, por edhe futbollistëve që vinë nga Kosova? Per tutti gli albanesi questa partita è troppo importante, ma quanto è la squadra preparata psicologicamente, anche i giocatori che sono da Kosovo? Pitanje je bilo kako ste psihički pripremljeni za ovu utakmicu i da li ste na to uticali, da ste pokušali da smirite igrače i sve to. A što kuptova? A, fol. Sa i ka përgatit ekipin psikologjisht, do thotë për këtë ndeshje, do thotë që ka një emocion të veçantë. Koliko ste pripremili psihički ekipu protiv ove ekipe Srbije? To je suštinsko pitanje. Allora? Finita? No, devo rispondere, certo, ma è finita fra tutto. Përshëndetje, Mirëmbrëma. Guarda, l'ho detto già la prima o seconda domanda, loro sono tutti preparati, di tutte e due parti, di là e di qua. È una partita diversa, certo. Ieri, oggi e domani, sempre sarà una partita diversa. Ma quando parliamo di sport, di calcio, si va al campo a giocare calcio, forte, bene, ma calcio, intensità alta di gioco, calciatore di altissimo livello, eccellente allenatore di là, ottimo allenatore di qua. Si parla e si va di calcio, loro sono assolutamente preparati, i calciatori già hanno vissuto quello da tante volte in vita sua, poi è una in più e sono assolutamente sicuro che sono tutti preparati. E thashë edhe më përpara, të dyja skuadrat në fakt i kanë përgatitur, nga të dyja palët janë të përgatitura, sigurisht që është një ndeshje ndryshe, sot, nesër gjithmonë do të jetë një ndeshje ndryshe, por që kur flasim për futbollin, flitet në fushë, edhe do jenë ndeshje, do të futet futesh në fushë me intensitet edhe çfarë ndodh më pas do të shikohet vetëm brenda fushës. Nga ana tjetër kanë lojtarë të mirë, po ashtu edhe neve. Po prapë skuadra tjetër ka një trajner të shkëlqyer, mund të them që edhe nga skuadra jonë një trajner shumë të mirë, kështu që do të flasim vetëm me futboll. Priča je da ne interesuje nas ništa osim fudbala, suštinski to je odgovor, da oni imaju odličnog trenera i mi imamo i ekipu i mi imamo isto odličnog trenera i daj da razgovaramo samo o fudbalu, a ne o nekim drugim temama. Mirë, atëherë kjo ishte pyetja e fundit. Ju falenderoj shumë për praninë. E di që do doni të vazhdoni me pyetje, por koha në dispozicion është e kufizuar. Ju falenderit shumë dhe ju uroj suksese. Faleminderit shumë. Grazie.